Ajo është embuluar pra bartë shami, por kjo nuk e pengon as pak që ta kryej punën e saj. Në një shoqëri ku paragjykimet janë më të forta se vetë faktat e ku sporti për disa vazhdon të jetë vetëm për burra, një grua e mbuluar po e dëshmon të kundërtën. Ajo jo vetëm që po ndjej pasionin e saj për një jetë të shëndetshme, por është inspirim edhe për shumë gra të tjera që dëshirojnë të ndryshojnë jetën e tyre. E për të shamia nuk është pengesë, por simbol i fuqisë së brendshme dhe vendosmërisë për të arritur qëllimet e saj. Shtysa e saj kryesore që të vazhdonte ishte dëshira për të ndihmuar gratë e tjera që të ndihen më mirë me veten dhe të jenë më të shëndetshme. Ajo beson që çdo grua meriton të ndjek një jetë aktive dhe të jetë e përmbushur. Si çdo femër cila studion apo sakrifikon në aspektin e dijes, diturisë, normal është që e merë një obezitet, një forma ndryshe trupi i saj, dhe në basë 10 vite ndoshta karierë të suksesshme, fillon të mendoje se si të rikthehet apo rigjenerohet, të kthehet në atë formën e duhur e cila ka mu përshtat në atë karierën e saj. Dhe kjo ka qenë një pyetje shumë e madhe dhe si t'ja bëjmë neve që kemi studiuar dhe jemi deformuar dhe kemi filluar prapë të rigjenerohem apo të zbukurohem, e mënyra e vetme ka qenë fitnesi. Tani obeziteti dhe fitnesi janë dy gjëra shumë të vështira dhe të fuqishme, ku ndoshta për një gru se fitnesi e dim se është sporti i burrave, edhe pse neve tani e shohim se femnat shumë a shumë ushtrojnë apo janë muskuloze se burrat, dhe ndoshta kemi arrit në këtë pikë kone është dashtë mas 7 vite Kango Gjamse, jam instruktore e Kango Gjamsit, tani 7 vite ushtroj këtë program për gra, por kemi hyrë edhe në programe të fitnesit, sidomos të fitnesit postural, ku neve kemi klientë me shumë probleme të shpinës apo të kurizit, qafës dhe problematikat të ndryshme, në basi ato e kanë një jetë shumë të ngarkume, ku normal boshti kurizor është në dukje me deformime të shumëta. Bështetja nuk i ka munguar as njëherë, as nga familja e as nga rrethi shoqëror. Por si lindi ideja për të nisur me aktivitetin e quajtur Kango Jumps? Cekas se kom qenë sportiste, për ndryshe jo marrë me karate, një kohë shumë gjatë, dhe kur imbona disa vjetë, nuk o mujtë normal më rikthy në karate dhe në artet marshjale, por dashtë me bo një improvizim, e kom gjetë vetën në Kango dhe jom dupsu atë shpejt sa foreshëm, sa jom bo instruktore edhe kom fillu me aktivitetet tjera, por normal që familja është dashtë me më financu dhe me më përkra, dhe gjithashtu e kom gjetë një përkraj edhe nga ana shoqërore, po edhe familjare. Bulesa në një profesion si fitnesi nuk i ka sjell as pak reagime negative. Përkundrazi, ka gjetur shumë përkroje, duke u bërë një shembull frymëzimi për të tjerët që ndjekin pasionin e tyre pa u kufizuar nga paragjykimet. Zakonisht e kundërta, se unë në fitness jam si një sportwoman, do më thonë duku më ashtu sportive, me tesha sportive, po ato që ditën, pas taj kur më shofin, se jam e mbuluar e kanë një farë si, me thonë, wow, befasi, pse e mbuluar, por do më thonë, si që cejka, që veshja nuk ka të bëj asgjë me sport, apo me kreativitet, por neve si femna kemi jemi të lira të qemi edhe të mbuluar, edhe të zbukuruar, edhe të modës apo të një tradicionit që si e që kemi neve në Kosovë. Aida ka mbajtur klasat të Kango Jumps edhe me vajzat të mbuluara, duke krijuar një ambient të hapur dhe gjithë përfshirës, ku çdo grua mund të ndjek pasionin për fitness, pa marë parasysh stilin e saj të jetesës apo veshjen. Për ndryshe, masi Kango ka qenë iniciativ prej meje, si e mbuluar, one e kombajt Kangon në form pak ma ndryshe, më thonë kanë qenë koreografit të përshtatura me numrime, pa muzik, për këto të mbuluara, dhe 5 vite kanë qenë shumë aktive, gratë me mbules në Kango, por një form shumë ma ndryshe, ma themi ma sportive jo arktuse. Më thonë Kango Power është një form shumë ma e fuqishme, e kërcimit edhe tonifikimit moskujve, dhe e kombon në mënyrë, me thonë, islamike, halal, ku nuk ka pas muzik.
E një detaj tjetër interesant është orari në fitness që ndodhet në bazë të gjinive. Por sa është mirëpritur nga pjesëmarrësit në Kango si vendim? Mendoj që po, se ushtrimet na si femra që i bujna janë pak më të cilëshme me kom prezant gjinia tjetër. Në fond, Aida ka një mesazh për të gjitha gratë. Mendoj si ja...